Në gusht të vitit 2018, në këtë shtëpi në Prekoc të komunës e Gjakovës, rreth 80 km në perëndim të Prishtinës, u vra Valbona Marku Ndrecaj bashkë me vajzën e saj 8 vjeqare. Ajo u qëllua nga burri i saj me të cilin kishte 5 fëmijë në një martesë e cila ishte përshkuar me dhunë të vazhdueshme. Familja e Valbonës e braktisi shtëpinë pas ngjarjes tragjike, ndërsa ish burri i saj u dënua së fundmi me burgim të përjetshëm, duke shënuar kësisoj edhe rastin e parë të dënimit të tillë në Kosovë për vrasje brenda familjes. Këtu në këtë vend është krye vrasja, është vra Valbona me vajzën Klearen. Familjarët kanë qenë brenda, dera ka qenë e hapur sepse ka qenë natë gushti. I afërmi të ndjerës Losh Krasniqi thotë se në këtë ngjarje të gjithë janë humbës dhe kjo duhet të shërbej si shembull se dhuna nuk është zgjidhje e problemeve. Çdo njeri duhet ta merë parasysh se vdekja nuk ka kthem. Dhe më thonë, çdo gjë mund të zgjidhet dhe i sa nuk ka ardhete dhe i të humbja një jetë. Dhe besoj që çdo shoqëri i cila nuk i ka vënë të drejtët e femrave në binar të barabart, e shoqërive që ka stagnuar, kemi shtetet, cilat e dim, aty ku ka drejtat femrave, shoqërit janë shumë ma përparimtare. Valbona Marku Ndrecaj është një nga 17 gratë e vrara në 5 vitet e fundit brenda familjes. Si pas Tahire Haxholit, shefe e njësis kundër dhunës në familje në policinë e Kosovës, numri i vrasjeve ishte shtuar në vitin 2018. Ashtë për keqardhe edhe kjo që shifra ashtë edhe me lartë e vrasjeve të randan në familje, në krasim me vite paraprake. Vitin e kalum me total shifra e rasteve që në lajmruhen policitë Kosovës, ka qenë 1521 raste dhunës në familje, ndërsa vrasje e randë që është me kod penal, vrasja e personi që është lidhe familjarë është ngritë në vrasje të randë, e kanë qenë 6 raste të vrasje së randë, ku kanë qenë këtu gra viktima. Dhuna e cila raportohet nga grat është kryesisht e vazhdueshme dhe shumë fisht, thot zonja Haxholi. Viktimat kur të vinë dhe të raportojnë rastin, nuk e raportojnë do me thamë vesh një rasti që kanë dohë një lendem ose një raje, po kur fillon me deklarue për dhunën që ka përjetu, është një dhunë cila ka qene vazhdueshme, është një dhunë cila vetë sa ka shku dhe të tensionu, të ngrit, po ashtu nuk është një dhunë cila shoqëru me dhunë psikologjike fillimisht, me dhunë ekonomike, me dhunë fizike, po ashtu edhe me dhunë seksuale. Adelina Berisha, nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës, thotë se mungesa edukimit është një nga shkaqet që çojnë në akte dhune. Po le të shpresojmë që tash me këto vendimin e gjykatës apelit për që ndryshoj vendimin e gjykatës themelore në Gjakov me rastin e vrasjes së Valbonës, atë le të shpresojmë që ky do të jetë një shembull edhe në të ardhmen, edhe gjyqtarët e tjerë do ta marrin këtë praktikë dhe do të shqiptojnë dënimet karshi veprave kriminale që ushtruesit e dhunës i ushtrojnë. Ajo thot se edhe trajtimi i rasteve nga gjykatat nuk është në nivelin e duhur, sepse dënimet ndaj burrave që kanë vrarë gratë janë kryesisht të ulta. Të punoj ma shumë duke fillu prej fëmive tonë, të edukojmë, të respektojmë njëri tjetrin, të adinë se nuk është dhuna mjetë për zgjidhjen e konflikteve, sepse pri hulumtimeve tona kemi pa që shpesh tendenca e qytetarve është të përdorin dhunën për me eduku fëmijën, me disiplinu fëmijën, apo për me zgjidh konfliktet. Si pas organeve të rendit, brenda një viti në Kosovë raportohen mesatarisht 1300 rastet të dhunës dhe pjesa më e madhe e tyre janë rastet të dhunës ndaj gruas. Ndonë se raportimi i rasteve të dhunës si pas veprimtarve humanitarë shënon rritje të ndërgjegjësimit për këtë çështje, rastet e raportuara nuk pasqyrojnë për masat reale të problemit, me që edhe mëtej në mas të konsiderueshme dhuna në familje trajtohet si problemi brendshëm që duhet të mbetet brenda mureve të shtëpisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Gjakov.